Nën kryetari Partisë Demokratike Edi Paloka akuzoi kryeministrin dhe ministrin e Brendshëm se po zbatojnë një skenar kriminal që synon mbylljen e hetimeve për atë që ai e quan skandali Xhafaj. Pjesë kryesore e këtij skenari është mohimi i zërit Agron Xhafajt që i siguroi atij që tashmë njihet si dëshmitari X gjetjen dhe transportin e Ashashit. Pjesa e dytë e këtij skenari është imponimi ndaj prokurorisë që të pranoj si ekspertizë zërit Agron Xhafajt rezultatin e paracaktuar nga vetë Edi Rama. Prandaj Fatmir Xhafaj vazhdon të qëndrojnë dhe tyrë për të vazhduar manipulimin dhe shkatrimin e provave në përmjet kukullave të ti në prokurori Arta Marku e Donika Prela. Paloka ftoi qytetarët në protest, ndërsa tha se ka ardhur koha që t'i thuhet ndal pengëmarrjes së shtetit nga krimi. Ju ftoj të gjithëve të shtuheni në ora 11, pa dallime partiake, bashkohemi në protestën kombëtare për t'i dhënë mesazhin Europës se shqiptarët europian refuzojnë një qeveri anti-europiane. Kryeministri Edi Rama dhe ministri i Brendshëm Xhafaj, tha Paloka, mashtruan shqiptarët, duke thënë se ka bërë një ekspertizë të zërit në një agjenci të specializuar, por akoma nuk kanë treguar se cila është kjo agjenci.